qenë ndonjëherë në Shqipëri, zoti kolonel? Jo. Unë nuk kam ardhur që t'ju zëvendësoj. Ju do të qëndroni në postin tuaj. Për ju, unë do t'jem komandant direkt. Si urdhëron. Përgjendjen e krijuar në Shqipëri është shqetësuar vetë Duçja, prandaj... Shka dodhur? Atentat, zoti kolonel. Pritje bukur. Vazhdoni rrugën. Qeshtje ordinera, apo... Politike. Ishte një nga njerëzit tanë të kuesturës. Bandirët komunistë përpresin rjetin telefonik të gjithë Shqipërisë. Vrasin njerëzit tanë në mes qytetit. Kjo bjen kundështim me informacionet që dërgonin në Itali, major. Kërkoj raport të dhësishëm për masat që keni marrë. Si urdhëron. Kush e bëri atentatin? S'mund të themi asgjë të saktë. Mendohet se mund të ketë qenë dorë e kanan Tafilit. Kanan Tafili? Po. Kush është ky? Fotografisë kemi. Kemi vetëm disa të dhëna dhe një listë veçantë e veprimtarisë së tij. Kanan Tafili, lindur në vitin 1921. 21 vjeçar? Po. Në moshën 16 vjeçare ka bërë 2 atentate dhe u arratisi jashtë shtetit. 2 atentate? Po. Jashtë shtetit u njohë me emigrant antizëgist mjaft të rrezikshëm. Në vitin 1939, u kthyen përsëri në Shqipëri. Dhe pas një viti krijuan një qet banditësh në zonën e Pezës. Qetë gjithë janë të panënshtrueshëm. Tepër kokfort dhe shumë të rrezikshëm. Më 13 mars të vitit 1941, Kanan Tafili dhe banda e tij sulmojnë një makinë ushtarake dhe plagosin për vdekje kontin Capello. Njëkohësisht u shkatëruan ndërlidhja dhe kabloja e aeronautikës Tirana-Rom. Po ju, fotografoni aksionet e kananit? Më 16 mars të vitit 1921, dërguam 700 karabinier për azgjësimin e banditëve. Rezultati? U azgjësuan 5 banditë, u plagosën 5 të tjerë. Po nga ana jonë? Mbetën 22 të vrarë dhe 37 të plagosur. Bilanci bukur. Më 21 qershor të vitit 1941, një agjent na lajmëroi se banditët e Pezës ndodheshin në një shtëpi të fshatit të Ramush. Në mesnatë e rrethuam shtëpinë me forca të mëdha. Por banditët, të ndihmuar nga Kanan Tafili, që i sulmoi forcat tona nga mbrapa shtëpine, mundën të çajnë në rrethimin. Më 26 qershor të 41-shit, kemi të dhëna se një nga krerët e udhëqës së komunistëve u takua me banditët e Pezës. Nga kjo ditë aksionet u shtuan dhe më tepër. Mjaft, mjaft! Së paku protokollën e paskin rregull. Cili nga këta mund tjetë me i përshtatshmi për ta edhur në veprim? Shpresojmë se së shpejti do t'ja shohim fytyrën këti banditi. E keni fjallën për Kanan Tafilin, zoti kolonel?
Gati? O shoku partizan, na bë edhe ne fotografi. Hajde, dani fotografi. Na bëje vetëm. Hajde, hajde. Kam turp, kam turp. Kam turp. E, pra. Minushe, shiko se mos më çpon. Hajde, hajde, se nuk të gjenë që ty. Moj po lërë ato, se gjilpërët nuk i duroj dot. Shoka da! Tu bëj një kadru Minushen? Igor Atuti. Dalim, kanan, dalim, që kur të mbaroj lufta ta kemi kujtim. Ashtë, regullohen e pa. Merë dhe pushka? Të va të regoni kalemaj, o pasaj. Afro pak? Qeshni? Qesh pak. Nuk me qesh. Po qesh me zor. Nuk dy qesh me zor. Shohu kanan! Pa shkrepe drejnjën, se na e mori shpirti. A danë, se duhet ju në gjellë të qeshme. Shohu kanan, të kërkon komisari. Erda. Dale pritë të mërëj kopsën. Lerda ca për nesër. Që të kesh kak të mi qëndrosh pranë. Po hajde bre burse me të pas Minushës. A jo mbetim pas këti. E po shti bësh, e kam të fejuar në time dhe mbes në komandantit, duhet a duhet dy fishin. Bledhin e sot me celulës, po e bëjmë urgjentisht. Në njoftuan nga Tirana se këto dit duhet kemi shumë kujdes. Këtu do të bërë një konferencë e madhe, do të vinë shumë delegat. Ne duhet i bëjmë sytë katër që asni fashist në Moskaloj këtej. Qartë, kjo qështje duhet ngellet konspirative. Dekje fashizmi. Njëri i popullet. Një tjeda. Në të ardhët. Në të ardhët. Dekje fashizmit, bërë. Njëri i popullet. E qaj një që kësha banë. Dekje fashizmit. Njëri i popullet. A jeni mirë. Si jemi është në të komitarë. Që bëni? Që pyet? Si i këni halët? Ska ma keqë. Qa birë? Po me bereqet si jeni. Sa për vete o komisar? E sho. Mullirin gjithë më mplot e ke. Êshtë i vjetër drejqi, po i kalben të rarë të me zi po mbahet. Pas luftë do të abim të ri. Shabani? Brënda është. Po, Shabani!
Ore Shaban! Ho! Si e, komisar? Kui e rëti që ke frikë të dalësh partizan? Kush ka frikë? Unë... unë shti bëj plakut, mërë komisar? Lere. Lere mos dëgjoj kurse o tërprove. Ske e fajti zë nuk ma njef plakut. A, mane dhe ti me këtë të tace, na e bere gogol, na e bere. E disi shtë punë. Fol. Na duhet sa mjëllë. Vallaj... Një këtë pjesën ti me pota ja bëhen një 20 okë. Na duhet më tepër. Mos lerin ca nga fshatarët? Janë ngushtë ata, mërë komisar. Vetëm ky këtu është dengë, po zbesoj të t'jap gjë. Këtë detyrë po ta lem ty. Thuaj një fshatarëve. Si shkojnë punët këtej? Çka? Ky këtu ka filluar të shkojë shpesh ke kafja ti të italianit, ke bulevardi, si i thonë. Nëse ky njeri s'po m'pëlqen fort. Keni kujdes atëra. Mirë. Rem! O, Rem! O, e zati shpis! Ajde, urdhro brënda! Nuk që nga Rema këtu? Këtu e ke në kopsht. Po, ajde brënda se po e srasun. Rem! O, Rem! Urdhro! Ajde shpis e kartë kanani! Kuje e kanan të afili? Që kemi, Rem? Si e? Mirë. Jam, Rem. Jo, duhet shkoj. Jo, mre burë, pa hongën njërë mirë e mirë, s'kej ku shko. Do të shkoj pa tjetër, më prez një shokë. A, po që e kështu, o në ryshe. I e mështili ca buk të amari me vete. Biro mi dahan. Të kam sjell ca mjëllë për buk. Do të në vindi sa miqë dhe duhet i presim mirë. Shishi. Kur i kemi lanë shokë të pagjë, a manë brekanën mos në bëj këtë turpë? Si shpuna? Ka sjell ca mjëllë për buk. Qyqja! Më do mua, po jo? Po si more birë, ta mamë si rejmën. Po ta silë të rejmën këtë milë, ti nuk do të thoshe gjë. Po do ta mere, do ta edhe drejtë në ambarë. Kurse mua po më bënë gjithë të fjallë. Si duha, ta mara po ta le? Lere, lere. Ha? Ka lëvizur gjë këte? Asgjë. Filoj konferenca? Ka filluar që në mjesë. E pe shokun e në verë? Vetëm kur erdhë. Ka qenë shumë i zënë. E shef baba dhe për ty. Unë kam qef të shikoj dhe të dëgjoj vetë. Më vjen i natë që nuk di të lidh dy laftë. Kur fletë shokun e verë, unë theme vetës edhe unë ashtu me ndojë. Po kur vjen puna që të flasë, nuk di të lidh dy fjalë. Që nke futur në të thela. Po hajde, hajde, bjere flipak. Nuk më flip. Po shkoj të kontrolloj shokët. Hapsyt mos e zërgjumi. Mos ki me rakë, shoku komandant. E, shoku komisar. Çdo gjë në rregull. Po këte nga ti? Të gjithë nga dëshmëria. Shko flite. Jenë vete? Kam ardhur të zëvendësoj. Po pse që bëra, po është një gjithë të fleme urdhër. Po shkoj atje. Unë po qëlloj shoferin tja të tjetëre. Që bënë ashtu? Lem të vrasjenin. E, që bënë? Lem të zëveni, more. O, kërkon që të qëlloj. Me urdhët kujtë? Kur dash ka urdhë për qëlluar një fashist të fëllicur. E ke gabim, shoku ta. Porosia është e qartë. Ta apet zjarë vetëm rrasa ta do të surmojnë drejt nesh. Ashtu e dim edhe ne. E të e rëmbyrë, ta fje. Nuk e mendova gjatë. Ndalë!
Jam Shabani. Kërkoj Kananin, kam një punë me të. Prit aty. Për luftën kundër zaptusit. Gjithë populli shqiptar. Pa dallim krajine. Feje. Rrymë politike. Duhet të bashkohet në luftën nacional çlirimtare. Vllazërimi i tij duhet të bëhet jo me fjalë, por me gjak. Se vetëm lufta kundër okupatorit e shëjtëron bashkimin. Shukanën. Në luftën kundër okupatorit janë hedhur dhe do të gjenden bazat e vërteta të bashkimit kombëtar. Të kërkoj Shabani. Bazat e vërteta të televizjes Shabani, nacional. Ka një punë urgjente. Për atë bukë që pash duke ikë si hajdut në përprua. Ka shumë. Më pak se një gjysore. E qartë. Duhet vepruar me njërë. Mija për robat e tua shpejt. Gjvizu po tem. Hajtë ndrojemi. Pronto? Datemi per favore il... Padroni vjen mbas pak dhe mirak. Ue, Carlo, ma guarda che bella ragazza. Oh. Aspetta. Dio mio, come sei bella. Sabano! Le mu, shko brënda ti. U shet drëq. Thirri menjes. Qabono, njeni lafe qabono. Jore, ashtu thunë në zëtë një ajotë. E ti shpuno e bëjo? Mara treba skalqërëne.
se po t'i hap trut edhe ty! Të tush, dhe t'ja japim? Ma jep mu. Këti pisi ruku këtu. Pse dhe ti do pu shprejt drase? Ske turp. Unë vitin tjetër do t'marë në qetë. Që si tale, dreqi. Edhe vjetë shumë ke thë. Kjo është njësër. Kjo këtu është tepi. Ule po. Vërë këtu? Dhe drejtoje, drejtoje të kajtë dëdolesi ati. Tani ju vazhdo një vetë, se unë kam punë. E përsërisim së bashku. Pran vera, do, të, vijë. Shkruajni dhe ju. Ama dhe ti gjithë një aty hapte, këbëja. Të tjera ti kam sua. Si, të gjitha? Ato më kryesore, tja, shiko. Te ke fashizmi shoku kanon. Aha, me vones, delegatët ikën. Si kofini pas të vjeli i thonë kësaj. O e ju nuk hani buk? Ne na duen më shumë partizan se buk. Pse unë s'po të pëlqejnë? Po që të duhet të i gjesha të kapa koma plaku për veshë? Gjene ma se kuj veshë u banë se bep. Erdha për fare partizan. Kështu prav shok. Krye plejqve o ka ardhur fundi. Ata jo vetëm nuk janë zgjedhur nga populli, por nuk i kanë shërbyer kur ati. Kurse e këshilat që do të ngrini juve sot, do t'jenë baza pushtetit të ri, e pushtetit popullor. Këto këshilat do të ngrini jo vetëm në zonat e shliruara, por edhe të okupuara. Pra ndaj unë njoftoj që të zgjithi në këshila njerëzit më të mirë, ata që ju adin edhe ju aqaj në halet. Në këshila ju duhet të zgjithi njerëz që kanë dhe prova se e duan vatanin, edhe i kanë dhe pushkën armikut. Konferenca që mbajt këtu me iniciativën e Partisë Komuniste Shqiptare, në i hapi sytë të gjithëve. Konferenca bën thirrje për luftë të armatosur dhe pa kompromis kundër pushtuesit dhe bashkëpunëtorëve të tij në qytet dhe në fshat, duke organizuar çeta luftëtarësh për liri, për bashkëpunim të popullit, pa dallim feje, krahine dhe ideje. Në një front të vetëm antifashist nacional çlirimtar. Dhe në fund i takon popullit të zgjedhë mënyrën e vetë qeverisjes. Këshilli i përgjithshëm antifashist nacional çlirimtar. Vdekje fashizmit, liri popullit. Pezë, 16 shtator, 1922. Ata organizojnë konferencën në hundën tonë për të treguar se janë të fuqishëm. Nuk dua të dëgjoj më fjallën pisë. Thank you.
Forcat tona kanë përparuar shumë. Janë zhvilluar luftime të shkurtra në këtë zonë këtu. Në Pajan, në Gres dhe në Pesë të Vogël. Po këtu ç'ne? Këtu janë prapavjet tona. Sigurisht në një mbeturinë e bandës. Rezultati? U vran një bandit dhe u plagosën disa të tjerë. Forcat tona janë duke bërë reprezalje dhe bastisje tek familjet e banditëve dhe tek përkrasit e tyre. Për këto nuk do të shikoj. Si konkluzion, ne mendojmë se banditët do ta zgjesojnë krejt. Peza është kthyer në një gërmadh dhe mund të rimëkëmbet vetëm pas disa vjetësh. Sot më reshok për fashistët kemi marrë fund. E ka thënë edhe gazeta e tyre. Ama e ka thënë edhe gazeta? Që nga lajmë i sigurt? Nuk e ka keq, jo. I ranë pezës kryqet të rëthorë, nuk lanë fere gëmush pa mitraluar. Ha, më bra, ha. Ndall! Kush kalon? Degi fashizmit. Degi popullit. Si jeni, mirë? Si jere, mo. Mirë, faleminderit. A keni pushë për të të rima? Sa janë pa armë? Tre. Gishtë e zemër të kenë, po pushka atë duqja, sa të dush. Ka ardhë i shok nga qiteti. Vdek e fashizmit. Gjeri popullë. Të një tjeta. Mirë se ardhën. Me sa duket, sot s'kam për të ardhur. Informata e gjarkorit është e sakt. Duhet të presim. Të dhënat e trendanoves thonë se banditët, jo vetëm që nuk janë zgjësuar, sipas deklaratave që kemi bërë për ta edhe në shtyp, por kanë bërë tentativa serioze për të hapur edhe më tej, jashtë pezës. Ka një organizim të tillë që është e vështirë t'ja zgjësosh. Edhe atje ku mbar nuk ka patur partizan, sot gjenden këshillat e tyre, pushteti i tyre. Duket që edhe ju, me eksperiencën e madhe në Spanjë dhe Abisini, nuk e pas keni të lehtë. Sot kam qenë në burg.
Kemi shumë të burgosur ordiner. I kontrollova të gjitha dosjet. Këta të pezës kanë synime politike, zoti kolonel. Nuk më kuptuat. Në këto anë janë vrarë shumë nga njerëzit tanë. Konti Kampelo këtu. Po, ju kuptoj, ju kuptoj. Ne e çështë e vërteta nuk kemi të rguar shumë të zgjuar. Po vrasim njerëzit tanë kotë. Kotë? Njerëzit tanë na duen për më vonë. Ne duhet i hedhim shqiptarët kundër shqiptarëve. Ka ardhur koha kur nuk është e mjaftueshme të përdorim vetëm armët e zjarrit kundër këtyre njerëzve të egjër. Mund të japim armë dhe t'i ndërsejmë kundra njeri tjetërit. Po vinë. Dietro. Kanan, po vin. I lajmëruat? Se ornan, ka ardhur adjutanti. Le ty. Ordëroni, zotë mirë. Ullë. Në lini vetë. Filoni. Ky është Ramazan Daci. Ato të lugot të nëncës në rekomendojnë si njëri mjaft të përshtatshëm. Vazhdo. Njëri politikë. Emigruar për një kohë të gjatë në Itali. Ka emër si antizogist dhe demokrat. Njëri me influencë në Shqipërinë e Mesme. Mjafton. Kam dhe disa materiale tjera. Përse e shkjala? Trentanove na ka dërguar disa fotografi. Edhe një listë të bazave kryesore dhe të këshillave. Është Kanan Tafili. Të shumë fishohet. Kanë ardhur Ramazan Daci dhe Jani Ferra. Një moment. Keni bërë një punë shumë të mirë. Më gëzuat. Ramazan Daci në thirrni për... E keni arruar që nuk do të pyesni shefin për gjëra të tilla. Letë hyjnë.
Vdekje i fashizmit. Liri popullit dhe mirë se erdhët në fshatin ton. Një tjetë artisok. Mirë se erdhët. Erdhëm, po nuk do t'jëndrojmë shumë kohë se kemi punë. Na ka dërguar shtabi qetës. Partia ka nevojë për ushqim, veshmbathje dhe për pare. Prandaj erdhëm që t'i marim. Ju s'kini pse i merni. Ne ju e japim vetë. Mbledhim fshatin, i themi dhe... Si? Të presi qeta sa të mblidhe fshati juaj, e? Hë, juve po bëni pallë këtu, kurse ne po luftojmë atje. Mbaje gojën, artishok. Po mba të aty! Kundrështon shohu kanan. Ile në qamin! Fashist! Zaf, merak da. Merak da kër. Trenusën do të morim partizone. Këtë ka të ndisur e Shabani ynë? Vdekje fashizmit. Liri popullit. Po juve? Shkojmë të partizanët. Të kujt jeni? Babën a i vranë. Kush e vranë? Italianët. Me ta ishte dhe një shqiptarë. Pastaj, ata i vun flakë në shëpicë. Në najëri brënda, që të nëzishte modrën e vëgër. Po shtëpia u shëmë. Dhe ajo... E njef atë spihu? Ishte me një dhe qarë në faqe. Këtu e kishte? Po. Këtu, a? Po. Anuna... Mosu mërzit, se do t'i bëjmë një qarë këtu, të eshtë për gjithmonë. Na ka dalë një punë nga truar. Në disa fshatra, për te i zonës Pezës, janë prishu këshilla nacional qërimtare. Me sa duket armiku po vepron me dredhi për të penguar shtrirën e influencës sonë në këto zonë. Kjo duhet sqaruar me njëherë, ka rëndësi të madhe politike. Unë jam i mendimit të nisemi sa më parë. Ti kapim dhe të ndrejqim sa marrin nga tresarve. Mos unë zito. Po të veprojmë, kështu do të kundërvijemi me popullin. Që të ketë ndikuar propaganda armiku, në këto zona duhet ketë një shkak shumë serios. Mendoj të shkoj vetë atje. Po marrë me vete dhe Shabanin me që është nga ato anë. Kemi sinjalizime se në këto nga tresa ka gjithë spioni fëlliqur Jani Ferro. A i duhet kapet pa tjetër i gjallë. Ati eshtë. Po dera është e kyqër. Dritaret poshtë janë me hekurën. Thank you.
Mos u shqetësoni, signor Baceli. Duam vetëm një shërbim të vogël. Telefonoj zotit Jani Ferro. E çfarë të them? Të vijë sa më shpejt këtu. Pronto? 375? Të pret, signor Santuccio. Zoti Jani? Jam Baceli. E Jani sa më shpejt. Ju pret koloneli. Grazie, signor Baceli. Prego, prego, ma cosa fate adesso? Eh? No, ma io sono una persona per bene! Un po' tempo para, ma sbiem su. Taf, nisuni, ne po umrojmë krahët. Qo, kanan? Mos e zgjat, ky është urdhër. Sa të kontrolloj rrugë. Ik! Mbathja të në! Tu, në iku! Shaboni! Aha, ti shabon qeke. Po, cena, unë jam. Jo, mrapsh! Po, do të shkoj në shpimër, jo. Jo, mrapsh, në qo se do të takosh prap të taps. Po, pse kështu? Ate e dim ne. Nuk i një më punë ka tunin tonë. Dale një mërë sëqarohemi njerë. Hajde, hajde, u sëqarohem, vini thamërat nga majër. More vlezër. Qëtë zjasim, mërja u? Hik, o shabano, hik! Parën dhe të më kështë e thënë njeri nuk do të kësha besuar.
Kujtesni. Hape, jam unë Shabani. Cili Shaban? Zbir. Nuk kam Shaban unë. Ate që kisha e banë e lanet. Hape mërë, pape, mos u talë, se është natë e jam i lodhë. Nuk e hape. Hape pra se vetëm dy lafe kam. Hape me burë, congë shtu me ty. Ju mbani vendin aty, se këtu jam unë, zotë. Ku të vdesun, atëre do të urdhon ju. Hape të dreqin se me mu është komisari. Që komisar, more? Pasu e të ferë kuj që aty. Shërmatoz është u, komisar. A, kopuk e birë kopuk. Mirë, pra, me që jemi të dy kopuk që ngemi njësoj. Jo, nuk kemi njësoj. Njësoj jeni ju me ata hora që arë këtu në muar plaçka të regjene gjallë. E në hoxë e feniu i ka bon lënet komunist. A e digjon në nëtate? Kanë qenë partizanët këtu? Po. Nuk shte mundur. Ditën e gjumë. Ata nuk mund të kenë qenë partizanë. Po, po, partizanët ishin. Me kapelle dhe me hyllë ishin. Ja, mërë, ja, o. Mos në zgërdi mua ti haram kështu të. Dale, bab, dale. Shqiptari nuk e ka zakon të apresi mikun me dru. Se, shqiptari në ju? Për ju vetëm huri ka vend. Në gjumë, bab, ne e dum të marrim vesh se kush ka qenë këtu. Pa te dini ju më mirë. Po shkoni se ja u tregojnë shokëtuaj. Ata nuk mund të kenë qenë shokët tan. Për këtë ti do të bindesh vet. S'kam nevojë të bindem. Më mirë ikni se do mbledh fshatin t'ju verë dhunë sa çuditi edhe ju. Po na fyën rbab. Në qoftë nuk beson atëre merr armën edhe qëllo. Merr edhe qëllo. Si ta mori menja se ne do plaçkisim katunin ton? Me ta ishe dhe Kanani. Kanani? Hjore, po unë mos isha? Jo, nuk ishe. E pra unë s'jam da prej Kananit, as njerë. Deshen me vunë dorë, në ngrunë tate. Partia i ka marrë vesh ato që ndodhen këtu. Duhet në besoni, vëllezër. Mblidhni fshatin të pleqerojmë këtë punë. Selim, Agush, mblidhni burat. Selim. Mirë, Fanelën. Sjarojmë njërë të punë, pastaj. Gjoni, more shok. Në fshatin tuaj, thatë ju, kanë ardhur partizan. Unë themi jo. Këtu luan diçka. Fashistët kanë filluar të bëhen të zgjuar. I kanë rënë kalemit. Ata duan në përçarën me popullin që ne të mbetemi si peshku në zalë. Morën vesh se ju keni prishur këshillat nacional shërimtare. Ju pyes juve kujt i shërben kjo. A, shokët ujna detyruan. Ata nuk janë shokët tanë. Ju duhet në ndimoni t'i kapim ata faqezi. Me do t'i shdukim, ani. Ata duhet t'i kapim t'i gjallë, t'i demaskojmë tu për para jush. Ma t'i vrasim. Si thoni? Këtë ti, e njëf, kë ishë Kanani, që ka vrarë qindra vetë. Kam të gjohë për të. Gjithë jetën me koburin dorë. E përse, për juve. Kurse zëtë një satë i 30 ora për të dhënë një pikër aki. Qënër, pisa. Por atin e pas këtë mirë. Mbushe! Pasurë! Duarte! Na në qina!
Kush është kanani nga ju këtu? Pa dalë ta shojmë një herë. Po mar flisni. Ti duhet ti jesh, se dukesh si matrimi, apo jo? Aha. Ti. Ma qoj që... A më qau! Futën që i kundën tu. A, futën. Dere së banë. A ma nuk anonë se bolë në kanë sorolatur këta. Qëlloj! Qëndro të them! Të kam borë gjysmën e lekut për fotografitë. Këta të radhëtarë të shitur tek fashizmi, që po uan me gojnë e vetë se italianët edhe shërbëtorët e tyre i grumbulluan qëllimisht për të prishur këshillat nacional shërimtare, që janë baza e pushtetit të ardhshëm popullor, për të futur përçarje midis popullit, sot do t'i jepen gjyqit. Dora e rënd dhe ashpër e drejtësisë do të bjerë pamshirë mbi gjithë fundërinat. Këtë fat kanë pasur do të kenë të gjithë ata që kanë zgjedhur rrugën e bashkëpunimit me armikun. E plaka rems, po? Unë jam plaka e pejzës. Po, ate. E nje? E nje, ate? Kryetari këshillit nacional shërimtar. Ska ja o ije. Ne do të fitojmë. Fala, shokve. Avanti, shorta, mizeria, avanti! Bye.
Në pyll ka njerëz. Të njoftojnë komandën. Duhet jenë civil të paftë. Urdhësh t'i çfarosim gjithë. Mere. Mere pra ti ke më shumë nevojë. Mere. Mundohuni ta pushoni atë fëmijë. Do të pi, nuk kam shtiap. Ma jep mua. Nga një cingare është nga duani i Remës.
Do t'ju bëj nëna nga një kafe. Qarkori Tiranës e aprovoj kërkesën tonë. Ramazan Dacin do të ekzekutojnë partizanët e Pezës. Edhe Celula, i caktoj shokët që do të bëjnë atentatin. Merë. Ramazan, më betë kemi shumë, kur ushtarët e mi janë pranë milizve tua, e? E dhe mua, zëti kolonel. Midis milizve tanë është gjetë një komunikat komuniste. Komunikat komuniste? Pet milizve mi? Më fani, zëti kolonel. Presto uni! Kali tu! Zoti Toker, toka është gati për... Nuk është nevoja! Nuk po marrë vesh pandova ti. Tregoni se kush i ka shpërnda komunikatat, ose për ndryshe do t'ju përshkatoj gjithve! Tregoni mërtera! Kuptoni? Do t'ju vras! Hajde! Lidhe robrit dhe nisin qëtë. Shurdon, komandant. Ane nisu. O, tullet, nisi ata, nisi. Ane. Nisu, imar, ane. Gazeta Tomori, prini Gazeta Tomori, lajmet e fundit.
Gazeta Tomori, lajmet e fundit, blini Gazeta Tomori. Gazeta, Gazeta, Gazeta Tomori, lajmet e fundit, blini Gazeta Tomori. Lajmet e fundit, lajmet e fundit, Gazeta se gjatë këtij viti çetat janë shtuar shumë në gjithë Shqipërinë. Veprimet e rrezikshme të tyre sinjalizohen në Dibër, në Tiranë, në Çermenik, në Korçë, në Vlorë, të Mallakastrës. Dua një informacion të plotë për krerët e çetave dhe udhëheqësit e komunistëve shqiptar. Nuk duhet lejuar që të krijohen çeta të reja. Por e juam që të shtohen me këtë rritëm, ta dini se vitin tjetër jemi në det. Ju mas e kina ruar vitin 1920. Vetë Duqja, duke patur parasysh atë kohë, ka thënë se ne do të jemi më të mençur në eliminimin e ndjenjeve të tyre kombëtare. Divida et impera, për qa e sundo. Kjo është kryesorja. Kështu kam menduar edhe unë para një viti, zoti general. Mundet. Por nuk një ditur të gjeni rrugët dhe mjetet. Besoj se ju keni ardhur me një platform të re. Mund t'ju them që para se të nisesha, kam patur një takim personal me Duqen. Shtabi i përgjithshëm i ushtrisë nacional qëtërimtare na njofton se fashistët kanë pësuar humbje të mëdha në Skrapar, Kurvelesh, Devol, Mokër, Opar dhe Matë. Fashistët me forca të mëdha po organizojnë një operacion të egër në gjithë Shqipërinë. Një sulm të tillë ata do të bëjnë edhe kundër zonës tonë. Por qetat dhe populli i Pezës s'ka për ta hequr kur syrin nga pushka. Ne do ta justifikojmë besimin e madh që ka tek ne Komiteti Central i Partisë dhe Shtabi i Përgjithshëm duke korur fitore të reja mbi okupatorët. A ka ndonjë mendim? Jo. Atëherë të ndajmë detyrat.
Ju të qëtës parë. Do të zini qafën e Belbajt. Sigurdon. Qeta e dytë, qafën e Qullahajt. Sigurdon. Qeta e katërt, do të zërë shtigjet e Zgurajt. Sigurdon. Ndërsa ju të qëtës tretë, do të zini zonën e Masalës. Sigurdon. Kurse ne do të zëmë Kryezin dhe Lispatrosin. Qartë? Qartë. Shpëndahuni. Hajde, shumë. Se sa thua ti? Nja 2-3 mijë. 14 mijë. Oh, po pse thua ti që na bë kanë derë të madh ata? Shoku kanan. Unë them ti jap gjyzlykët dullës për plakun e ti. Pse? Po ç'i dua atë? Nuk del bosh, 14 mijë, më thon të heqësh gishtin. Pa, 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 si shikua ka ky me këto? Shoku kanan, tani duhen partizan apo jo? Na duhen dhe tani dhe vitin tjetër. Ti na duhesh vitin tjetër. Fjallë a fjallë. Jemi burra apo jo? E po s'ke që bëm, po ta është buk misri me gjizë nuk rritë e shkollaj. Po mor po, se ti e rritur me baklava. Gjemal, Gjemal Toka. Hysen Daka. Arit oh, kufa. Po te piqeru gjitha. Hajt, shko tani, kur të rritesh. Zenit Kodro. Në sfi peza. Arif Ziu. Thank you.
ky është do këtej. Deso! Hajde këtu! Qdo këtej, mor drejt. E di që mund të hash në i plumb. Po vim italian, Shabana. Po ne qëfar po bëjmë këtu? Hajde, dil këtej tështë. Jo, beso, ngjit ju kodrës për pjetë edhe shkon masal, se aty janë gjithë katunarët, hikë të shti. Jo, Shabe, të thash njerë, dua pusë. Po një jo, Shabanin dhe të shti, hikë hatë. Jo. Nisu. Jo. Po hikë mërë pra, po të themë, hikë se po vinë italianët, hajtë, mushu. Mirë, mirë, Shabe, të mbashmanë. Situatja fillojmë edhe pak. Jepi shab. Gjë, zoti general? Asgjë. Kanan, Beso është në rrezik. Ka hyrë thellë në prapavinë e italianëve. Marë shpani dhe mirën. Mira, aproshti! Do t'i bini t'atë pjetë projët, pasaj do t'i bilin nga anë tjetër për shpëtuar Beson. Nisu një shpet se s'ka ko. Nisu! Tullë, hajde tullë. Shpet!
po e vrasin. Po bën, nuk mund të lehem që unë njëngojnë e tyre. Është zorti që është këta dera. Ky është automatiku Shabës. Tani duhet sulmojmë. Para partizan! Bajta apo nuk e mbajta fjallën? Ja, ta dhash pushkën. Ta një s'ke që thua më. E, si kur ma dhe ti. Ti ishte për ty, ti ma e për një vitin tjetër. Ashtu është vërdet. Po unë kujtoj e se ti nuk e dije që burit të vërdet. Nuk ja falim pushkën, po e rëmben vetë. Mua të them të drejten, nuk me vinte mirë që ti më luteshe për pushkën, si për lodin. Ta një jam i lumtur se ti. Se e di që ti e meriton të ambash në supë armën. Armën që do të nësjellë, lirin, apo jo minushe.